إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فالدريمة يان بالله ناتين أكوش مفال صلوات التذى سلامة بمحمد صلى الله عليه وسلم نابرا ينا دوكس بيقو i librës të adhimus salah, madhnimi i namazit. Javën e kaluam ka xhum një kapitull, i cili kapitull ka të bëjë se me këtë namaz nuk janë të obliguar veç muslimant, po janë kanë të obliguar pite Ademi alislam tek të erdhit e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe i ka xhum ajetet kuranore në të cilat do thotë Allahu e përmen punën e namazit, e cila ka të bëjë do thotë me pejgamberët që kanë qenë përpara neve. Sot është një temë shumë më interesante, e cila temë ja kanë gjitë emnin këtë dietari es-salah, es-salah. Namazin, namazin. Çështë ka emnin kjo? E kjo fjala es-salah, es-salah është pjesë e hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin hadith inshallah kena më shpjeguar. Po thotë këtë dietari prej musibeteve më të mëdha, edhe më të rona, edhe më e që e kanë kaplu, dhe thot, umetin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka është? Është vdekja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E humbja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe thot, është pi musibeteve më të mëdha për umetin e tina. Për çka? Për atë arsye se Allahu dhul gjilal ka thonë, ma kanë Allahu muadhibahum, wa ente fihim. Allahu nuk i ban azab musliman për derisa ti je në mesin e tinëve. E tash u hek kjo. Vëdiq për nga mërë al-Islam, nuk kamon në mesin tonë, dhe thot azabin mujna me pritë se cilën moment, se cilën dakik. Po elhamdullah ashtë edhe një derë tjetër, wa ma kanë Allahu muadhibahum, wa hum yastaghfirun. Allahu dhul gjilal nuk i ban azab musliman për derisa musliman, që ka thonë? Estaghfirullah, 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 estaghfirullah. Sikur që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 70 herë mrena ditës edhe pi dhikreve, do thotë të mëngjesit edhe të mbrëmjes, ashtu më thonë estaghfirullah. Për çka? Për mos më na bë azab Allahi, inshallah Zoti na ruaj. Thot Allahu dhul jilal në Kur'an. Wa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e keni pasur shembulltyrën më të mirë. Për ka, limen kjane jërgju Allah. Për ka shembull t'ju, pejgamberi, për ata të cilët shpresojnë një ditë muzatet me Allahun dhul gjelal, wal jaumil akhir, dhe për ata të cilët e besojnë ditën e gjikimit, që një ditë do të me dalë për para Allahun dhul gjelal. Wa dhekër Allah e këthira, e këto njerëz janë, shka shumë e përmendin Allahun, inshallah Zotin aban pëtën e. O fi hadhe lë hadith lë adhim, thot në hadithin të cilën e përmenda në fillim, es-salah, es-salah, namazin, namazin, thot ka, thot shumë mësimet mëdha, prej të cilave të mësime, dhe thot na duhet me morën jernek, edhe duhet me eduku, edhe duhet me na ardhën marë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, namazin e fundit që e ka falën me gjematin është namazi i drekës, ditës e njëte. Dhe thot, ditën e njëte, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka falë namazin si imam me gjematin e vetë, cilë namaz dhe thot, drekën. Masane, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam asmu. Dhe thot, edhe ka pas dhimë të atë moja para se me vdekën. Edhe mos ka mujtë me falën, as i këndijin me gjemat, as akshamin, as jatsin, nesit e gjuma, s'ka mujtë mo me falë me gjemat, masë nena dita e shtonë, s'ka mujtë mo me falë me gjemat, masë nena dita e dilë, s'ka mujtë me falë, masë nena në sabah, ditës hanë, e ka falë sabahin, po jo si imam, po e ka falë dhe thot, që shme thonën mas e bubekri. Dhe thot, pi ditën e ejte, a përton, pejgamberi al-Islam, mo, ashtë falë nga të e bubekrit,
dhe thot Ebu Bekri është ai i cili dhe thot i ka falen musliman. Kur prit të njëtën, një këndi, e tek të erti, ditën e hanë në sabah. A e kemi qartë këta? Sa që ditën e hanë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mos ka mujtë asë me dalë në gjami. Se dhe thot të njëtën ka dalë në gjami, po s'ka mujtë mi falë, se ka pas dhimta. Gjumon ka dalë, po s'ka mujtë mi falë, se ka pas dhimta, po akonën në safati. Kush i ka prinë namaz? Ebu Bekri, radiallahu anhu. Ndërsa ditën e hanë, ma ashtë lodhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe pejgamberi dhe thot ka ndru jetë te soba e Aishës, radiallahu anha. Sikur shka që këtë gjamia jonë, a këtë paramendojnë që të përshonë më konë një sobë. Qati një sobë, qati një sobë, edhe rreth gjamiës i ka pasë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nën soba. E soba e Aishës, ashtë qati sot ku ashtë vorri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ashtë sukur më konë që qaj e dritarja së ti, e qëto mihrabi, qëto mimberi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe pejgamberi, pite soba vet, e ka qelë perdën. E ka qelë perdën, edhe po i shef musliman të rështum, edhe të pritë dhe thot namazin. Edhe Ebu Bekri po kujton se mos ka me dalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me falë namazin, a e veç me isharat ja bandë me ke, që grahi dhe thot, ti fali, se onë e smuja pëta. A ma perdë dhe thot dhe që ka largu perdën, që për mi po dhe thot musliman. Qire qëfar përshkrimi, a pëtan të forë që ka e ka bojë, kush Enes ibn Maliki radiallahu anhu. Enesi që ki, ashtë hizmeçari i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, i ka pasur çati ka 70 vjet. A kupton? Edhe nana vet e ka thutë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë bambe dua për çet gjall e lexhinët këtu ka shtëpia me të bën hizmet. Edhe pi kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, do thotë ki akon gat pejgamberit alaihi wasallam si raftar, si hizmeçarja, si çirakja, si çka doni thuni, a kupton? E ki, në qatë momente, dhe thot akon bashkë ati nga të pejgamberit al-Islam. Këtë hadithet transmiton Buharia edhe Muslimi. Dhe thot, të ditë transmitusit e fort haditheve, dhe thot që e përmenin këtë hadith. Thot, transmitohet për Enesit ibn Malikit, radiallahu anhu, ka thonë, enë Ebu Bekr, kjani ju salli lehum. Ebu Bekri, thot, i falke, musliman. Fi wajin nabi, çatëre kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i smur, do thotë kishte dhimbta. Alladhi tuwaffa fihi, tek tërë disa piçatën e dhimbtave dhe vdiç pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Idha kana yawmul ithnain, kur bon dita e han. Wa hum sufuf fi salah. E muslimanët mo sahabët veç ishin rreshtuar në përreshta për me fal namazin. Fe keshefe nebiju sallallahu aleyhi ve sellem sitrët e hijrihi. E pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e ngrehi perdën. A për këtër, ose atë që shme thonën, shka e ka po simboloi, a din që mos më do këpi për jashta, mrena, a përtër. Perdëa, dhe thot zavesa, që shdo një thonjë, a përtër. Edhe thot kër e ngrehi, jenë dhuru i lejna në këshirë ke neve, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Wa huwa qa'imun ka'anna wajhahu waraqatul mushaf. E thot ai, do thot na shikonte neve ndërsa fytyrën e kishte sikur fleta e mushafit. Ha? Do thot sarit. Thumma tabassama yadhaku fahamna an fataini min al farah bi ru'yati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ne masa ne pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja nisi me buzëqeshnot me neve. E thot, sikur ai u knaq këtu na pa neve, që na në safati. Fetekesse fe Ebu Bekrin ala akibej. Ebu Bekri thot, e kthej thot fëtyrën, a pëtër, që me pa pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem. Li jesile e safe, wa dhanë në enë nëbi sallallahu aleyhi vesellem, kharijën ile salah. Thot, edhe mendoj që ka me dalë pejgamberi al-Islam për me falë, thot, namazin. Fa ishara ilejna e nëbi, e naboni me isharet neve, pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, en e timu salatekum, vazhdone, plëtsone ju namazin, wa ërkha e sitër, edhe e ngrejti
perdën kush? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatuwaffa min yawmihi, edhe çat dit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dhënë emanetin. Do thot ditën e han. Thot ki dietari, let namal al mutaazzimin wal mutabarrin, fama huwa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yandur ila ummati. Thot nalmi pak edhe ta ligjikojnë ata këshirmi, thot ket gjendjet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke e këshirën umetin e vet, e ai do thot pundohet për kësaj dunjaje. Shiqimi i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u knaçke ku namaz. Do thot knasia e synit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka namaz. Fakat kanat salatu qurratu ayn, edhe do thot knasia e synit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte namazi. E Allahu dhul gjelal dashti me aknaq synin në sahat vdekjes, me ka, me shokët e vetë, që ato shka i kam su, dhe thot, me falë namazin. Duke i pa të mledhën gjamin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe ju busqesh i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për mi ju tregue se sa ashtë i gzumë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke i pa shokët e vetë që për falim. Wa hana'in bi ru'yati ummati mujtama'an fi al-masjid, edhe ju gzu zemra pejgamberit alayhis salam që e pa umetin e vet të bashkuar në xhamin e tina. Edhe atëherë çka e shloj më perdën dhe më ke mu më kënaq zemra që arrita, dhe thot mi pa musliman shokët e mi në do thot në xhami për me falin dhe thot namazin. Edhe kjo do thot është seni i fundit i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por puna nuk mjafton veç me çekaç. Ka ardhur te hadithi i cili transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij me senedin e fort, fjalën e fundit të cilin ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ha, para se me dhonë shpirt, as-salah, as-salah, namazin, namazin, ittakullahi fi ma meleket me imanukum, edhe keni frikë Allahu dhul gjelal që ato shka janë në nësundimin e juj. Namazin, namazin, edhe keni frikë që ato shka janë në nësundimin e juj. Kusha në nësundimin tonë? Gratë e tona, fëmijët e tonë, punëtorët e tonë, që ato shka të kujdesë që do thotë për to. Wa gjaë ma hua eblegu min hadha, thotë, po, sahabët kanë transmitue qka është hla pak ma shumë se kjo, që ata shka e transmiton Ibn Majë në sunenin e tina me një senet fort prej Enesit. Apet Enesi përmejnë dhe thotë hadith. Thamë Enesi dhe thotë shërtori për nga mejë sallallahu alaihi wasallam. Thotë kja në ametu vasijet rasul sallallahu alaihi wasallam hine hadrat hul wafa. Kret vasijeti kryeso i për nga mejë sallallahu alaihi wasallam kuri ka orë vdekje, a konë që kjo. Wahua ju gargiru bi nefsihi. E aj thot, i patarë shpirtin në gargara. A i ke po, dhe thot, dhe një kanë të dhonë shpirt. Del që kjo, koci, edhe të shifët, dhe thot. Qa i shka e friv, dhe thot, ta ma një do, këtë që kjo koci, e këtina koci, dhe thot, arabë që i thënë gargara. E në qatë, si to, të dhonë shpirë, emanet, për nga meri sallallahu aleyhi vësillem, i ka porosit shok të vend. Es salah, wa ma meleket e imanukum, namazin, edhe që ato shka i kini nën sundimin e juj, që ato shka janë nën kontrolën e juj, apo që ato shka janë nën dorën e djathë t'juve. Wa gja e i danë me një riwajet, Ummi Seleme. Edhe thot po ashtu, i njëti hadith, ka ardhën thot, prej gruish për nga meri sallallahu aleyhi vësillem, prej Ummi Selemes, e cila kon gruaja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot enhu kan amat wasiyati nabi sallallahu alaihi wasallam, thot krejt vasiyeti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në moment të dhon shpirtin, a kon as-salah as-salah, namazin namazin, wa ma malakat aymanukum, thot hatta ja'al an-nabi sallallahu alaihi wasallam, e çka shumë rëndsi që gruaja veç ka thot tek tërti sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u lodhë, më nuk unik e zoni, ama në vetë vetën e vetë, të thonë, es salah, wa ma meleket e imanukum. Ajde, më, të ka së argjit zoni, më s'ki zoni, ama ajo
porosia po del pazon. Pe ja lexojnë do thot buz pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kush gruaja vet, Ummi Salama. Wama yafidu biha lisanuhu. Tek tërë sa më nuk ngoj kje gjuha e tina, ama lëvizjet së ku të ju thonë dhe me ke umetit namazin edhe keni kujtes familjet e juaj. Thët hadha bila rejb jedulluna ala adhme mekanet i salat fil islam. Pa dyshim që këto hadithe, që tre hadithe të sletë dhe thot i ka përmbledhë këtë djetari, tregojnë se qëfar rëndësie ka namazin islam. Wemen je karru e hadithu shërife wa wasaja elmeniha fi hajati kulliha jedru ku kimet i salah. E thot qaj i cili e lexon hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe porosit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kupton se qëfar vlere edhe qëfar veni ka namazin islam. Wa kad kjane min shëni hadhi salah me kjane tuha enneha khusat min bejni ferait. Thot edhe ky namaz është dalu prej farzeve qera, edhe prej ibadeteve qera, edhe prej adhurimeve qera. Tek te ti sa Allahu Dhul Gjelal e ka ngrit për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për mi 7 katë qiej, tek te ti sa azatet me Allahun, edhe qati Allahu Dhul Gjelal ja ka bon farz 50 namaze pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lip lehtësim edhe ja ka bën të thot 5 namaze, po çaj çka i fal çito 5 namaze e ka se vapin sukur mi pas falën 50 namaze. Këto janë për ka? Janë veç për farzet. Ha, veç për farzet. Të cilat masanej Allahu dhul gjelali ja ka qu Gjibrilin mi kalzu se kur mi falë dhe qish mi falë. E kalzu më dhe të hadithin desin e kalu, që i ka orë Gjibrili dy dit, edhe ja ka kalzu e rejni, se kur fillon sabahi, kur bitisët, kur fillon dreka, kur bitisët, kur fillon ikindia, kur bitisët, kur fillon akshami, kur bitisët, mase kur fillon jacija, edhe kur bitisët, dhe të namazi jacis. Special, dhe të ja ka qu Gjibrili, e vëtër, mi kalzu se që të janë vaktit të cilat dhe të ti ka bon farz kush Allahu dhul gjelal. Ama urdi si urdën, ka ardhë thot miraç direkt pi Allahu te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot çet pjesë për shkurt pe kallzona kështu pak më shkurt, a nuk ka marrë për disa musliman të cilët kur vjen nata e miraçit e festojnë edhe e madhnojnë, ndërsa porosia që ka ardhën miraç e lajnë mas shpinë. Dhe me kësukur më konën veç me festu ti mirajit, apo qëlimi mirajit që ashtë? Nuk ka festa, po qëlimi mirajit ashtë me falen namazin. Ashtu që ne si musliman, dhe thot duhet me morë porosijin e mirajit, jo me festu mirajit, se sërë shka ti falesh, e kje mirajit. Dhe thot, falja e namazit ashtë zbatimi i mirajit, ashtu që musliman dhe thot duhet me kuptu që duhet me falë namazin. Edhe qaj i cili i ka thonë dhe thot që edu Allah, edhe edu sunetin e tina, edhe duhe zbatimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë pra e ka për obligim që me falë namazin që për me qitën në shesh mirajin e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Es-salah vasjeti i fundit i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, namazin. Ki vasjet i madhi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është prej seneve të fundit që ka ndëgjuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ashtu që ata të cilët e dojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e falin dhe thot namazin edhe e qojnë vend vasjetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe e qojnë vend premtimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin premtim e ka përmend Imam Ahmedi me një sened të mirë, ku të regon për pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, i cili ka thonë. Thot, men hafedha aleyha, qaj i cili eru namazin. Qka të me thonë eru namazin? E falë, dhe ma të thonë. Kanët lehu nuren, thot, namazin i tina ka më konë dritë,
burhanen udhëzues, nejatën shpëtim. Kur? Ditën e kiametit. Ditën e kiametit, mas për herë nur, për shka? Për me pas i ratin ti, si më s'kish dritë, bjerë në gjehenem. Allah i naruj. Burhan, udhëzues, sot do me shku të herë në Gjermani, pa e pas një harta, dhe një navigaci, nuk mund është me shku, e që shpëtën me shku ti në gjenet, pa udhëzues, pa të udhëzues dikun se kanë shtulla. Po shpëtim, kur në ditën e gjikimit. Qaj do të të shka eru namazin e vetë, i pas ka tre sene, pas ka dritë, pas ka udhëzim, edhe pas ka shpëtim, në ditën e kiametit, isha Allah, Allahu dhe gjelan e ban pitin. Thot, wa men lem ju hafidh alejha, qaj i cili nuk eru namazin, lem jekun lehu nurun, nuk ashtë për, s'ka dritaj, wala burhan, nuk ka as udhëzues, wala nejatin, nuk ka as shpëtim, kur në ditën e kiametit. E që kja është halau pak ma e ranë qëtoj. Thot, wa kjane jo me lë kiameti me a karun. Në ditën e kiametit, që ki njeri cili nuk e karujtën dhe thot namazin, ka më konë bashkë me ka, me karunin. Me Firaunin, wa me Hamanin, wa Ubej ibn Khalef. Këto janë katër emna njerëzive matë këqin si përfasin e tokës, të cilit i ka përmenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Karuni 1, Firauni 2, Hamani 3, Ubej ibn Khalef 4. Dhe thot nuk po don me fal namazin, nuk ki dritë, nuk ki udhëzim, nuk ki shpëtim, ki më rreshtue në rresht me ka me Karunin, me Firaunin, wa me Hamanin, wa me Ubej ibn Khalef. Elhamdulillah Allahit, çka si ka vazhduar më shumë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që me thonë, ki më konë gjehenem me to. Po për thotë qka, ki më konë me to. Ha? E qëtu masenina djetarët hinë edhe kulumtojnë hala ma shumë edhe e qesin qaj shka së falë namaz, a ka më konë gjehenem, a dhe thotë ka më morë në pytje, sigur ka kanë më morë këto në pytje, dhe thotë edhe punë qera. Elhamdhe Allah e qka hadithi bitiset të reqdo. A ma ka hadithet tjera masen shkanë hala ma trona se kjo. Thot, ej, enë tariku salat, gajri muhafidh alejha. Thot, qaj i cili nuk e falë namazin, ju hësheru jau mulkia, me ka murin gjallë në ditën e kiametit, me ka me kreret e kufrit, Allahu dhe gjelal, në rujt edhe me kreret e batilit, e udhu billah. Aja thot, qka është halau ma e ronë se kjo, ka orën sahihul muslim, anë Jabir ibn Abdallah, dhe thot prej Jabir ibn Abdullahit, enë nebi sallallahu aleyhi ve sellem ka alë, se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka thonë, bejne regjuli, wa bejne shirki, wa lë kufri, thot mes njerjut, edhe mes shirkit, edhe mes kufrit, shirk, shka dhe me thonë? Ne udhu billah me thonë që Zoti ka gjallja, ka qikja, ka shokja, ka dos. Kufr, shka dhe me thonë? Me refuzue besimin islam, Allah i narujt. Dhe thot, mes njeriut edhe mes shirkit edhe kufrit, shka, terkus sala, laon njaj namazit. Dhe thot, qaj, shka e kalon namazin, dhe thot, ashtë mes kufrit edhe mes shirkit. Isha Allah Zoti narun, midisje, që ta ja kime shku ka kufri edhe ka shirki, ja kime shku ka kush, ka njeri. Dhe thot njeri, dhe thot me thonë njeri, dhe me thonë ashtë qaj shka falë namaz. Njerë ashtë një shka falë namaz. Qaj shka falë namaz nuk ka njeri. Apo mujni me kuptu, pse ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bejne regjuli. Dhe thot njerë, burë, ashtë qaj shka falë namaz. Qaj shka nuk falë namaz, dhe thot ashtë ka shirkë dhe ka kufri. Thot, vëgja e fi musned, anë nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Po ashtun musned ka ardhën prej pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. El ahdu ledi bejnena wa bejnehum. Ajo premtimi besa mes neve edhe atinive. Kush janë ata? Mushrik. Es salah. Dhe thot na këna dhonë besën Allahu dhul gjelal me namaz. Edhe ajo shka na dalon neve pi mushrikve shka ashtë namazën. Femen të rekeha fe kad kefer. Qaj thot i cili elen namazin, dhe thot ka bo kufr.
Thot vëgja e fi sahih il Buhari, po ashtu do thot ka ardhën sahih e Buhariun prej pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, i cili ka thonë, men salla salatena, qaj i cili falë, su kosh ka falë mina, was tak bele kibletena, edhe drejtohet ka kible jonë, wa ekele dhe bihatena, edhe e han kurbanin tonë, shka na e presmi, fe dhalike el muslim, që kja muslimani, dhe thot për më konë musliman, shka paska, me falë namazin, mu drejtru ka kiblia, edhe me hangër kurbanin të cilë dhe thot e presin musliman. Lehu dhimmetullahi wa dhimmetu rasuli, ki thot e ka besën e Allahit edhe besën e pejgamberit al-islam. Ha, dhe me ke me besë kush ko ka? Me besë të Allahit edhe me besë pejgamberit, ko ka qaj shka e falë namazin, qaj shka këthejt ka kibla, edhe qaj shka han kurbanin e musliman, me shka e presin musliman. Fela tu khfiru Allahi fi dhimmetihi. Ha, mos jashtoni pra Allahit në atë besën e tina, se në shka nuk i kanë që të tre kushte. Dhe thot, me falë namazin, mu këthi ka kibla, edhe me hangër mishin e kurbanit. Thot, el hadith fi hadhe el bab këthira. Thot, në qëtë punë, ka thot plët hadithe, po unë i kom ledhë që të pak ma kryesore, edhin, që për me e spjegue, se shka dhe me thonë, rëndësia e namazin. Thot, fet të kullahe i të bë unë nëbi. Thot, keni frikë, Allahut, o, ju të cilët keni thonë, që e pasoni pejgamberin në islam, edhe që keni thonën, e doni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ruhune vasjetin e tina. Ha, vasjeti i fundit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kërka konë namazin. Wa të dhekëru kaule alaihi salatu wasallam, edhe përkujtoni fjallin e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, fi e jamihi lahdhatin akhire. Thot, dit e fundit jetës tina, edhe vasjeti i fundit i tina, as-salah, as-salah. Thot, namazin, namazin. Thot, apo kini qef, mi ju të regu, se qfar mendimi kanë pas shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E tashki, po e të regon për Abdullah ibn Mesudin radiallahu anhu, e cila fjallë tina ashtë e regjistrume të imam muslimi, dhe thot, për mledhin e tina të haditheve sahiha. Kjo nuk ka fjallë e pejgamberit, po kjo ashtë fjala e Abdullah ibn Mesudit, ai që shi ka kuptue dinin e Allahut, atina i kosh mi falë. Ndërsa Abdullah ibn Mesudit kush ashtë? Ashtë prej ledzuzve matë mirë të Kur'anit. Sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që tina Abdullah ti ka thonë, ledzove Kur'an se kam qef me ngu pëtije, se mdoke se po ledzon Gjibrili. Paramendoni, dhe thot, Abdullah ibn Mesudit. Edhe rivajetin nash ka e ledzoj në përgjamia tona, e kena rivajetin Abdullah ibn Mesudit. Pi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot, këtë që taj përthot, men sërrahu en jelka Allahe gaden muslimen, thot, kush ka dëshirë që nesër me zatet Allahin si musliman? Kush? Abdullah ibn Mesudi. Thot, kush ka qef që nesër Allahun me zatet si musliman? Fel ju hafidh ala ha ula is salavat. Thot, let kujdeset për namazet e tina. Hajthu ju nada bihin. Për cilat namaze? Për që ato namaze shka thirët e zan. Për namazin e sabajt, e thirë me e zonin. Për drekën, e thirë me e zonin. Për ikindin, e thirë me e zonin. Për akshomin, e thirë me e zonin. Për jacin, e thirë me e zonin. Mirë, për namaz nate, a thirë me e zan? Nuk thirë me. Për namaz duhajs, a thirë me e zan? Nuk thirë me. Për namaz gjenazës, a thirë me e zan? Nuk thirë me. Apo mujni me dalu? Dhe thot, për që ato namazë, shka thirët e zan, thot, letë kenë shumë kujdes. Fe inna Allahe shera'a li nebi jikum, se Allahu dhul gjelal, ja ka bon shëriat, dhe thot, ligj, për nga merit ju, sunen el huda, sunetet e uzimit. Dhe thot, ndrek falmi sunet, sabah falmi sunet, nakshan falmi sunet, njaci falmi sunet, ha? Dhe thot, këto sunetet janë për uzim. A këto namazë qira shka janë me ezan, këto janë du të mirujt. A këton. Thot, inne hunne min sunen il huda. Thot, se këto janë, thot, prej suneteve të uzimit. Walau enne kum salejtum fi bujutikum,
كما يصلى هذا المتخلف في بيته لا تركتم سنة نبيكم. Thot edhe nëse ju faleni në për shtëpit e jua, sikur shka po falet qiki, i cili dhe thot ka met mas në atë aspektin dhe me ki, ka met mas, thot ju kini milonën sunetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Walau taraktum sunnat nabiyikum, e thot nëse i leni thot ju sunetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, le dalaltum, kini mu bo dalalet. Wa ma min rajulin yatatahharu, e thot nuk ban punavaki një njeri me mor abdes, fa yuhsin tuhurahu, edhe e mer abdesin taman çish na ka mësu pejgamberi alislam, thumma ya'midu ila al-masjidi, e masane thot shkon në xhami, min hadhihi al-masajid, piktin e xhamia, illa kataba Allahu lahu bi kulli khatwatin yakhtuha hasana, thot Allahu dhul jalal për secilin hap çka e ban ja shkruan nga një derëxhe, wa yarfa'u biha darajatan, edhe këtë derëxhe ja ngrit Allahu dhul jalal, wa yuhatitu anhu bi sayyi'i, edhe ja fshin thot një mëkat, wa laqad ra'ayna, thot na thot i kena pa me sytë e ton, kush? Abdullah ibn Mesudi, ej ashabin nebi, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wa ma yatakhallafu anha, të cilët do thot kur nuk janë largu piksajna, do thot pi falës xhami, kapiton ani salati fil mesjidi, do thot shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do thot nuk janë largu pi xhamit, do thot gjithmonë do thot janë falën xhami, illa munafikun ma'lumu nifaqihi, me përjashtim kujna dani munafikit, për të cilën e kena ditën haptazi se janë munafik. A më rëvesh. Walaqad kana rajulun yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulayn hatta yuqama fi safhin, tek te tisa thot ina munu mes dy vetave me mor dani kan me pruan saf. A din dikush ka mujt për shembull, ama po ka çe mufal xhami, kanë shku dy veta e kanë morë, kanë pruan saf për mufal. Thot të emelu hadhi sura, e thot që tahi para mendoni ketë përshkrim të kujna të Abdullah ibn Mesudit për namazin, që shi ka bon ki, që shi ka kuptu ki punën e namazit njërës pishokët për nga merit sallallahu aleyhi wa sallam. Kana aleyhi sahabetul kiram hajthu aunu anin nebi sallallahu aleyhi wa sallam sunnetahu fahua wasijetun wa hukukun itbai wal iktida, e thot kjo thot është prej porosive të këtina sahabijës se qysh me rujten dhe thot traditën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe qysh i kanë praktikuar ata. Fe kanë rajulu minhum yu'ta bihi, e thot kone tina dhe thot e kanë pru dhe thot njeriun yuhadi bejne rajulein, dhe thot mes dy njerëzve yusaiduhu rajulun an yemini wa akhir an shimalihi hatta yuqamu fi saf, fat dy njerëzi me kap dhe nikan, njoni ka e gjatha, qitri ka e shmajta për me prun saf, për me animu atina, dhe thot më falen me musliman saf. Bejnë huma, el waki fil hal, këthirun minë nas, min men khaffe el mizanu sana, dhe thot, ka thot plot për njerëzve, të cilë thot, sot e logaritin namazin pun të letë, me shka me punë dunja lëkit, dhe thot zinjët me një punë të letë, dhe thot ajtë letë, thot se e falin e të shpia, ose e falin vetë, ose dhe thot nuk e e patë vleftën, të cilin dhe thot e kanë pasën, kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. A nuk do thot këti namazit me adhan vleftën, edhe me falë, edhe me pasën në respekt, qashtu që shi kanë pasë shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Ashtu që mëse harroni porosin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të fundit, e cila ka namazin, Allahumma hshurna fi zumratihi wa taht liwaihi, o Allah na ngjall neve në flamurin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe në tubimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ya dhul jalali wal ikram. Zoti ju shpërbleft edhe ju rujt, inshallah Allahu dhul jalal na ban pi atë të thotë të cilët e falmi namazin me xhamat. Këta këtë ders vetit jam t'ja thonë mas pari herë, mas e ne juve, isha Allahu dhe gjilal mi falë gabimet e mija, edhe i falë gabimet e muslimanve.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.